Sot, praktikisht, opozita është e zhveshur, po është e zhveshur dhe nga pushteti lokal, pasi është e zhveshur nga parlamenti, po këta do thonë do ikim vetë. Po mirë, nga prokuroria iku vetë që ata e zgjodhën me vetëm me votat e tyre, po mirë nga shiku që ja çuan atë ambasador dhe morën vetë iku opozita, po mirë nga Donika Prela, o që dorë opozita që e morën vetë. Do me thënë këtu nuk është puna që u tërhoj që opozita, po mirë nga vdylla i tatje u tërhoj që opozita vetë, po mirë me merë lalën ishte opozita në dibër aleat. Do me thënë nuk është që ne kemi, po shkojmë drejt një regjimi se kemi disa budalejke shqupi që bën kalkulimet gabim. Sa do budalej tjenë ata që janë ke shqupi, prapë problemi është që këtu kemi një tentativë të një njeriu të vetëm t'i marrit gjitha. Po mirë, këto zgjedhje ishte budallëku i Bashës, Siberishës dhe Kryemadhit. Po që 6 vjetë në Parti Socialiste nuk bëhen zgjedhje, faj kujtësh, i Ben Plushit, apo i Maqo Lakrorit. Do me thënë, këtu kemi tentativë të pastër që këto duhet t'i ketë gjitha një njeri në dorë, dhe në këtë kuptim Rama është me drejtën e vetë, se para 2 vjetësh me këtë slogan doli, ma jepni tepsin, ta kem vetëm unë dorë për vete. Dhe kjo është vazhdimi dhe realizimi kësaj. Tani që të kthehemi pak te ato, të dy liderve. Po ti shofësh, të dyja palët duket një paradoks. Dolën para shqiptarëve dhe dyja palët bërtitën fitore. Një njeri normal thotë ç'është kjo çmenduri. Ç'është kjo çmenduri? Kjo ishte vetëm gjë normale këtu rreth. Në fakt ka diçka që shkon, ë, që e tham dhe pak përpara këtu. Rama kori një fitore në kuptimin që Rama ishte përballë një sfide. Unë do i rrit 30 qershorit, pala tjetër i thoshte unë do ta shkatroj 30 qershorit. Rama bëri një aleancë shumë të gjerë, natyrisht me ata socialistët e vet, por me komunitetin ndërkombëtar që i tha vazhdo për para, dhe një aleancë të madhe me gjithë banditët e vendit. Ne kemi thënë shumë herë që opozita mund ta luaj kartën e forcës, po kur njëra palë ka dhe banditët dhe policinë me vete, karta e forcës është shumë e pamundur. Dhe për mua, përveç asaj që përmend deklaratës Palmerit, një kthesë e madhe në strategji që edhe Shkodra. Në qoftë se mbani mend mitingun e Ramës, Shkodër pati një tension. Nga ana tjetër, Rama çfarë bëri? Përveç atyre sambizve dhe trupave speciale, mobilizoi gjithë kriminalitetin e Veriut për të përballur me Shkodrën. Dhe aty në një farë mënyrë i theu demokratët. Dhe sot ai ka drejt me logjikën e forcës të bërtasi fitore. Unë natyrisht nuk i besoj këtyre shifrave as 15, as 20%. Unë vetë sot isha një pjesë të mirë ditës në plazh. Dhe unë vinë nga një familje e majtë që edhe kur kanë qënë me 21 temperatura kanë shkuar të votojnë. Pjesa me madhe e njerëzve që unë kam pranë nuk i pash që sot shkonin të votoni. Dhe test më të mirë unë për vetën time nuk kam për se sa t'i besoj shifrave të asaj piramide socialiste, ku dhe numrusët, dhe komisionerët, dhe KZZ-t, dhe KQZ-ja janë gjithë thatë njëtës parti. Pra, unë sot, dhe kjo është nuk e disa vlerë ka është eksperienca ime personale, por kam parë shumë njerëz të majt të thekur që jo as duan të shofin me sy PD-n, por thoshin, që vlerë ka të shkojnë votojnë të zgjedhje se Ramën do e kemi prap, Lali Erin do e kemi prap, Gjushin me atë gruan e Gjushit do i kemi prap, atërë pse duhet shkoj unë të lodhen prish plajin dhe të shkoj në kutit e votim. Po, si shpati dhe tjerë që vajtën. Ta një fakt është që ca vajtën, ca nuk vajtën, ne do kemi rezultat, KQZ-ja do njohë këtë rezultat, i bëjë dhe njërë tjire të nëndzjeri shifrën e pjesmarjes dheri në orën 19.
dhe pastaj do ketë prapë qëndrimi këtë ndërkombëtarët do shkojmë. Pa tjetër. Po dhe do e njofin, po do e njofin, do e njofin. Se ne nuk mund të bëjmë të luem kokam të shefti. Në qovë se ty të del Palmeri dhe thot unë njofë zgjedhjet e 30 qershorit, a i nuk është idiot mos të di se çdo ndodhin 30 qershor ku gjysma e partive, gjysma e garave janë pa konkurent. Dersa ka thënë dy ditë para do i njof, mos shpresoni këtë, vetëm në i budala që e gënjen Lul Basha, mund të besoj që dy ditë mbrapa do thotë zdo i njof. Zgjedhje do njifen dhe ndërkombëtarisht dhe këta 61 socialistët e sotëm i ke për 4 vjetë atje. Po. Kjo nuk është e vërtet. Pse? Sepse pjesa e dytë e deklaratës e zotit Palmer, në fakt thoshte procesi duhet të kryhet, por duhet presim vendimin e gjykatës kushtetuese kur ajo të krijohet së shpejti. Kjo gjykata e pavarur që do zgjidhet. Kolegji zgjedhor. Si, po edhe ai thoshte edhe këtë që Donika Prela duhet të hetojë dhe Vangjush Dakon, po vetëm nëse ne kemi të shkruar budall në ball, mund të besojmë që ajo që të deklarata e të intervista e Palmeri. Të... Edhe çështjet zgjedhje 2017 se përgjimet. Ne si shqiptar të besojmë që është për përgjimet, jo për Donika. Po Donika do të gjykojë. Që ajo bullica që ka vënë ai xhuxhi, do hetoj bullica xhuxhin, ta besojmë ne, nuk ka Palmer që mundet të ofendoj logjikën tonë që të besojmë që do ndodhi kështu. Prandaj, zgjedhjet do njifen dhe këta i ke 4 vjet. Prandaj në fillim të kësaj që thash, un thash jemi një hap më shumë drejt instalimit të regjimit. Okej, okay, unë mendoj një herë që në fillim deklarata e Palmerit nuk është e shprehur tamam kështu, sepse ne e dim shumë mirë që nga gjykata kushtetuese tre veta do zgjidhen nga presidenti apo jo. Tre veta zgjidhen nga parlamenti dhe tre veta zgjidhen nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Kjo është mënyra se si e di unë se do vim prapë këtu kur ta vendosë gjykata kushtetuese këtë punë që mos bëjmë debat. Unë nuk vi ke emisioni Rakipit, kështu që jemi të qartë. Do vim ta diskutojmë. Po pra po. Ta diskutojmë. Po, pse unë jam më sjellshme se aty prandaj. E the ti i pari. Dhe këtu jam me ty. Por vim ke Paruca dhe diskutojmë. Mos bëjmë debat kot, ti hedhim i syve shqiptare që këtë dhe vendosin gjykata kushtetuese. Andi, unë të thash pak më përpara që kjo është një situatë jo normale. Për këtë nuk ka, unë mendoj, një shqiptar me dy... Troç. Po çfarë është normale? Ti beson se këta 61 kryebashkiak do t'i hedhi poshtë gjykata kushtetuese? Mendoj se po, në fakt. Bravo. Atëherë lëm për një herë tjetër mos bëjmë debat. Kjo është debat fantazi për ta. Dhe në fakt ajo që ishte pjesa më e rëndësishme e deklaratës së Palmerit ishte që mbas një korrikut i fton përsëri palët që të ulen në dialog, ajo gjë që është thënë vazhdimisht sepse për reformën zgjedhore. Jo vetëm për reformën zgjedhore. Asgjë tjetër. Por pa kryeministri. A mund të mbaroj? Pa asgjë tjetër për atë kryeministin. Zoti Palmer i ftoi të gjitha palët politike që të rikonfirmonin qëndrimin e tyre ndaj reformës në drejtësi. Dhe në fakt, kjo është gjëja më e rëndësishme që duhet diskutuar në Shqipëri. Jo për reformën në drejtësi, tha kryeministri. Komisioni qendror të zgjedhjeve ka deklaratë nga KQZ-ja. Shkojmë atje.